Fly coach. Wow. Latif, më thrasin. Latif, pa të zëshemen. Ate, Latif, të intereson me ti, për një dyshek të ka potopja. Mom të më intereson, tamam me 200.000 lekë, shi. A, po 200.000 lekë, shi, së ofrojmë kesh, me thëmë drejta. Si? Nuk e ofrojmë 200.000 lekë, shi, me thëmë drejta. Po, një shumë kesh. Mirë, falë, vetëm një pytje kam unë, mos më mërzit. Më thuaj. Kompanija ju jam ka përzjedh mu. Pa tjetër, ne kemi bërë promocion, sa, se në me juaj me 5.000 në fund, është përzjedh nga sistemi kompjuteri, duke për të mundër, që të zotë dyshejtë që ti të marrësh në kompanijë, sot a marrësh me 200 lekë më pak nga të shmi miraj. Kjo që te, a i një nëmër i përzjedhër. Mirë, atjerë unë kam tre variante. O dyshejtë tek, o dyshejtë dopjo, pa? Ose 200.000 lekë kesh. Pse këtë 200.000 lekë shën kesh, një gjo, a bohet që unë të marrë këtë 200.000 lekë shën kesh edhe të ndajmë, të marron 150 me marrë ti 50. Po zëllë ati për të isha ka dhe ti intereson ose ta për të realizi ku tjetër. Jo, bëgja, po si s'mi intereson dy shekë, unë shqyshur, falem një. Ale më zëllë ati, unë për realizi ku tjetër ose të foj, për e gjithë të mirat, natën e mirë. Dëgjoj, një pyetje, alo? Po, më thuaj. Këte numërin, ku e gjetë të ju? Ja, ta, që shpërzjetë nga sistemi kompjuterit. Po, si ka hyrë të kë sistemi kë numërim? Janë gjithë numërat, më kupton? Si gjithë numërat? Shpërzjetë nga sistemi kompjuterit i numërave telefonik. Më kupton? Po, e di, po këto numërat telefonik si regu, janë sekret, janë privat. Janë privat këto numrat telefonit. Në të një, po, hajtë se e shifri do të ekran.